Me rastin e 400 vjetorit të themelimit të qytetit të Tiranës u çel një ekspozit me pejsazhe të ndryshme të kryeqytetit ndër vite nga piktori mirënjohur Ilir Çakalli. I pranishëm në çeljen e ekspozitës kryebashkiaku Lulzim Basha, ndërsa vlersoi kontributin e autoktonëve, tha se Tirana i ka tashmë një historik të sajnë. Tiranasit autokton, dem babaden apo të ardhur, e din që ky qytet ka një histori. Dhe kjo është një pjesë e përpjekjes për treguar historinë e qytetit Tiranës dhe për të vlerësuar kontributet e gjithë atyre, në radhë parë të familjeve autoktone, atyre që në dekada dhe shekuj se ndërtuan shpirtin tolerant, gjithëpërfshirës, shpirtin e lartë qytetar të Tiranës, sa që bëri të mundur të shtrezoheshin në të përfaqësuesit e çdo treve të Shqipërisë për ta quajtur sot kryeqytetin e shqiptarëve. Ndërsa piktori Ilir Çakalli tha se nëpërmjet kësaj ekspozite jam munduar të rikthej në memorjen e kryeqytetasve Tiranën e dikurshme. Të shpreh, si thua, skorce antike dhe skorce të viteve të periudhave të ndryshme të Tiranës, duke alternuar me peizazhe të kodrinave dhe të peizazhe historike. Jam munduar që të jap një pikturë me dritë, ekspansive, ekspresioniste dhe njëkohësisht jetë e pëlqyeshme dhe nga shikuesit dhe nga art dashit. Ndërkohë, aktivitetet e ndryshme në kuadër të 400 vjetorit të themelimit të Tiranës kryeqytet do të vijojnë më tej me të tjera ekspozita.